Uçuraş. Aha uçuraş. Ben diş kağıt taktım. Shumë, shumë e mirë. Rosi, Lusi, Eriola, dhe është e shëndetshme, a? Po pak banë orë mund gatuajmë gjërat hajrit. Është edhe shumë e shëndetshme. Që nga pasta Diamond, që nga spinaqi që ka hekur, që nga djathi, spinaqi të ndimoni, që nga limoni që ke vitamina C, që nga vaj ullirit, është shumë pjatë e shëndetshme. Po s'ka kulloj se mo dhe po dalin të buta, unë e bëj pasën e lëndë. S'ka gjë zemrë, është fantastika! E perden e mbyllit qik. Dashni, ore, kjo gota me shishën e verës që është në toalet, dua me pyti qik, lider, Egla ka bërë një pun? Egla ka bërë një pun? Egla është në lavanderi. Lavanderin e lava unë. Sot, dua një dajt dhe ty, po shirë, vetëm në të dhe. Kala roza. Për shef, si kur t'jemi jashtë? Të na vinin pak muzik. Qa do ja bëjmë vetë shefin për? Sot e duam me ty. Ka marrë mali me qenë pak jashtë. O shpirt nuk i kam dhënë re, me thënë drejten. Asni, ka raste që dikush e lanë, dikush jasja kam inte. I feel si kur jam 50 vjeqe dhe jam mami juaj. Pa, bëftëmi. E, ka qamë për zotën. A ngët ju, donë? Roza, a ngët? Po, baroga. Jo, po se neve nëse i lëmë gjërat ku s'ka që fej gla, i gla ti hef lavanderi, apo jo e gla? Po të dherën e parë, u bë njërë, pas 2 vitë vetë bë tjetra. Nuk jam e koma shumë e dëshpëruar për të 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 Nuk po të bëj mua bete që zihesh me gjithë dhe nuk dole në nominim djesë masi i bështyn gjithë fillon lëpijesh me gjithë me radhë. E, këshu jam. Dhe prandaj nuk del në nominim, se mundoj është ta ma shmirë. Një teori që e ka thonë dhe Jul Deda me ditë. Nuk po të kapëm në këtë gjë, po të kapëm tek higjena të pasërti atë rëmuja. Atë rëmujen që bëqëm e ndë. Po qa reagom si kur sa po të... Mos të na i fjallë të njësim para kamerave. Jepi, se publiku e mori qartë që në shumë të tonë. Fantazi kanë gjithë. O, zotë, se u këputen mes, o e glavash. Nuk ka prej ka si gjohë me dorë. Po rinë si sultanesht. Që sultaneshët? Sultaneshët ka klasë. E shumë largë. Nërë bukën e sultaneshave. Sa kjo është për të quajtur njërë ka hirushës, jo sultanesha. Ma njërë ka hirushës. Njërë ka hirushës. Kush është hirushja? Kush e ka këmbën më të vogël, ngrej këmbën. Ngrija. Hirushja me këmbën e vogël. Po për ngrija. A u këmbën? Një hirushës dhe jam ku. Kime këmbën e vogël. Graciano është një hirush. 22 më përse... Po më të vogli nga gjithë ne këtu kërpër. Sa këti? Meriton sa këti? Komën. 43. A shëf, ti e një hirush. Dojda kështë më të madhe për... Sa këti numër e komën së lijam? 22 e gjysë.